Komisioneri shtetëror Ilirian Celibashi ka artikuluar apelin e fundit drejtuar qytetarëve për zgjedhjet e ditës së diel. Edhe pse KQZ nuk ka mekanizma specifik, Celibashi u ka kujtuar të gjithë zgjedhësve se shitblerja e votës dënohet nga ligji shqiptar. Si ai që e shet votën, por edhe ai që e blen votën është në pozitën që nesër pas nesër nëse kjo do të verifikohet dhe do të provohet, do të ketë penalitete dhe sankcione shumë të rënda. Celibashi ka sqaruar se asnjë zgjedhës nuk do të lejohet me celular brenda qendrës së votimit për të ndaluar kështu fenomenin e fotografimit të votës. Asnjë votues nuk duhet të paraqitet me telefon celular në qendrën e votimit. Nuk do të lejohet që votuesi të ketë telefonin celular në qendrën e votimit. Kushdo që shfaqet në qendrën e votimit me telefon celular do të konsiderohet si tentativë për të fotografuar votën. Ndërsa në lidhje me procesin e përgatitjes së zgjedhjeve, Celibashi ka vënë dukje se ka vetëm një problem në 100 qendra votimi ku mungojnë operatorët që do të përdorin pajisjen e identifikimit të zgjedhësve. Kryesisht në pjesën veriore të Shqipërisë, po ka disa qendra edhe në pjesën tjetër të territorit të Republikës së Shqipërisë, të cilat përbëjnë në numër sikurse thash rreth 100 qendra votimi, akoma ne nuk kemi caktuar operator për të përdorur pajisjen elektronike të identifikimit. Në këtë komunikim me median, Celibashi ka theksuar se nesër të gjitha qendrat do të hapen në orën 7 për të nisur një proces zgjedhor në përputhje me ligjin.